Bllokimi i kuvendit të Kosovës nga opozita nuk do të ndalet as në seancën ku do të miratohet buxheti për vitin 2016. Përfaqësues të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës deklaruan se nuk do të dorësohen derisa qeveria të heqë dorë nga marrëveshja për bashkësinë e komunave serbe dhe ajo e kufirit me Malin e Zi. Nëse këto të i kalohen, atëherë na do të shqyrtojmë dhe do të marrim qendrim për përmbajtjen e buxhetit, do t'i japim vërejtjet tona. Nëse ato përfshihen, na e dim, jemi të vetëdijshëm se buxheti është një dokument esencial për funksionimin e shtetit. Me këto politika, kryeministri dhe kjo qeveri, këtë vitin që po vjen mund të ketë gjithçka, por jo vetëm atë çfarë po pretendojnë paqen socioekonomike. Projekt ligji për buxhetin për vitin e ardhshëm u miratua pak ditë më parë nga qeveria e Kosovës dhe për miratimin e tij nevojiten shumica thjesht në kuvend. Opozita ka grumbulluar firmat e 200.000 qytetarëve që kundërshtojnë dy marrëveshjet dhe ka dorëzuar peticionin me to në parlament javën e kaluar, por kryeparlamentari Kati Veseli deklaroi për gazetarët në adresë të këtij institucioni nuk ka mbërritur asnjë peticion. Opozita pritet të dorëzojë peticionin dhe institucioneve dhe ambasadave të rëndësishme. Në seancat e fundit të kuvendit, punimet janë ndërprerë pasi deputetët e opozitës kanë hedhur gaz lotësjellës në shenjë kundërshtimi për dy marrëveshje që i konsiderojnë të dëmshme për vendin.